rrjetet sociale kundër realitetit. Mm-hmm. Duan të marrin mendime ndryshme për mendime... një temë që prodhon edhe shumë tema tjera, nën tema tjera, sepse edhe debat madje. Po patjetër. Edhe debat, po ne nuk do bëjmë debat, ne ja. Do jemi vetëm të qeshura dhe humor dhe duam të dimë eksperiencën tuaj, mendimin tuaj pra për këto rrjetet sociale dhe postimi i fotove të edituara apo reale, pra ashtu siç jeni në të vërtetë dhe nëse ju ka ndodhur të një person dhe mund të jeni zhgënjur kur e keni takuar për herë të parë live ose ndoshta mund të jeni manitur sepse live mund të dukur shumë bukur, shumë e gjallë. Përmbarsi, po, ndodh, po. Po ndodh. Ndodh ajo e di pse ndodh, sepse duke vendosur shumë filtra, ndoshta ndonjëherë edhe deformohet imazhi një personi dhe ndoshta duket ai në vetvete ndoshta personazhi apo njeriu e mendon se është okay, por realisht në syrin e tjerëve ndoshta duket tepruar edhe keq. Ka treguar një herë një vajzë, më kujtoa ky rast, nuk ka vetëm shok. Kam edhe shoqe. Ke pas edhe shoqe më në fund. Edhe ka treguar një rast vetin, tha folëm dikë në rrjetet sociale, po nuk më çonte kurrë fotot vetes. Mm-hmm. Edhe unë tha u bëra kurioze në atë mënyrën time për të takuar. Misteri që i tundon të gjithë. E tha kur shkova lokal, u ula e prita, mm-hmm. edhe vjen tha hyj lokal diku që ndritohet, ishte 2 metra, tha ishte shumë i bukur. Oh. Edhe unë tha u tronditë dhe thosh. Nuk e prisë kaq mirë. Nga doli. Nuk e prisë kaq mirë. Ç'ishte kjo e mirë? Duke para po ulet e una, po nga po shkon. Pa erdhi deri drejt te tavolina ime. E prej ku ka rikën, tha të roqë, tha, vajza, është e lirë, ka mund të amarë. No, qëpar shgënjimi. E dija që do kishe një fund hidhur. E kuptova që do ishe një fund i hidhur. Okay. Pra ndaj thash që shkërë mirë tha, që në ndonë. 2 minuta mra pa ti, tha edhe diku që është nosha dhe pa flokë. Edhe a i tha edhe ullë vërte. Ja mund të Instagramit. Pra këtu janë rastet, pra është më mirë që ti të shfaqësh veten ashtu si që je, që ta dish personin me cilin ti po del. Edhe për rastin që po fliste Emilia që filtrat e shumë të bëjnë edhe të dukesh jo bukur, ne kemi rastet e këtyre ndërhyrjeve të shpeshta. Ne kemi parë si është bërë Donatella Versace. Do më thënë ajo... Një nga imazhët në ka qënë një nga imazhët dhe ka qënë në gjykimin tim shumë simpatike dhe për shkak të ndërhyrjeve të shumë të që ka kërë... Po ndërkohë edhe shambi tjerë si... Shoshe Monica Bellucci në shambi tjerë që thua... Monica Bellucci është një nga për mua femrat më të bukura në... Që është ikon për bukurinë vet naturale. Po, natyrale, është... okay. Atëherë nuk e mohojm që mund këtë kryer. Ok, mund këtë bërë ato trajtime fytyre, tërheqje lëkure, po. Megjithatë mbetet nuk ka ndërhyrje eksagjeruar, ka bukurinë vet. Kjo pra është mund të bësh gjëra, mund të bësh ndërhyrje invazive, mund të bësh ndërhyrje kirurgjikale të vogla që janë brenda atë. Që ti mos ta humbasësh. Mos të jetësosh dhe mos humbasësh, e vërtet mos humbasësh identitetin tënd dhe ato tipare të cilat ti e njeh fat personin dhe i identifikon mm-hmm. si të tillë. Donatella është tjetërsuar komplet. Është transformuar komplet. Edhe tashmë jemi mësuar me madje tani na duket edhe pak më normale duke qenë se u mësuam me këto ndërhyrje të saj, po do thoya që kohët e fundit tashmë janë bërë realitet edhe ndërhyrjet për ndryshimin e ngjyrës së syve. Pa. Kam parë një video nga disa doktor në Izrael. Tani kë bëhet me lente, si është kjo mënyrë? Jo, bëhet me disa reze, mjeku përgatiste një lloj si boj, edhe si ndoshta si me tatuazh. Po një tjetër qasje, një tjetër lloj aparature. Ka parë dhënë një video që lëshon atë bojën tek irisi i syrit. Në fund fare mua nuk më pëlqeu ngjyra se dukej ai kishte kërkuar ngjyrën, i kishte ngjyrë kafe dhe donte syr ngjyrë blu, po në fund fare ati dukeshin si në purple. E kuptoj. Si në lela të hapën dhe duke jasë duke jo natyrale gjë. Për më tepër që është një ndërhyrje goxha e rrezikshme besoj se është se kushtuesh. Çdo gjë që prek syrin besoj është delikate. Ndërsa një rast tjetër pash një djalë ai prej vitesh po vuante faktin që nuk ishte i gjatë, ai tregonte se ishte. Unë kam vuaj këtë faktin. Po, ti ke shpëtuar dhe tani nuk të mbajmë dot më me këtë çifin që ke. Si ishte ajo kur patëm temën që domethënë si gacmoni? Ajo fraza jam 1.94. Po. Mjaftonte për të qenë një frazë gatshmi. Mjaftonte, po, mund të jetë një plus dhe djali në fjalë ishte amerikan dhe ai ishte 1.72. Shkret. I gjatë. Po dhe vuante gjithë pjesën, ai adhuronte futbollin, ishte munduar të bënte paralele, stërvitje, gjëra, po ne dimë që është shumë e vështirë, nuk mund zgjatesh. Zgjata është saç është genetika dhe ishte nënshtruar
një ndërhyrje kirurgjikale kishte vendosur disa hekura dhe nga 1.72, ai tashmë ishte i gjatë 1.84 cm. Besa kjo bëhet me ndërhyrje tek gjymtyrët, tek gjuhurin, ndoshta që shton proteza. Dhe tek pjesa e kofshëve, ai kishte vendosur një hekur dhe duhet ta ndronte çdo 3 muaj dhe ajo përshtatej me koskën dhe me përbërjen. Problemi është që ati përqendet futbolli dhe me ato hekura s'luan dot. Prap duhet diçka shumë delikate kur e mendon. Por ajo është vërtet shumë ekstreme. Po, në të vërtetë ai ishte shumë i lumtur, pra dhe kuptohet mënyra se si ai e tregonte historinë e tij, duke qartë se si ndihet dhe sa krenar ndihet tashmë me veten e tij. Dhe ishte ende në fazën e rikuperimit. Unë nuk e di, domethënë, si reagon trupi me këto, me një trup të vogël të huaj kur futet reagon keq, po kur futet edhe masa të tilla të mëdha që zgjat trupin edhe. Po, mbase janë ndoshta shumë tepruar për të dukur më gjatë. Ndoshta tepruar, po mbase mësohet edhe rigjenerohet, pra materialin që përdoret për gjatësi përshtatet me trupin dhe me përbërësit. Atë person e ka bërë të ndihet më mirë me veten, por problemi është që këto ndërhyrje janë goxha të rrezikshme. E madje edhe lentet vet, me sa di un, domethënë duhet i rikontrollosh, ti ndryshosh herë pas here. Ka atë periudhën e vet. Dyshimet që bëson syri, jo më një ndërhyrje e tillë duke i lëshuar retinës një ngjyrë. Faktikisht ndërhyrja zgjaste shumë pak, disa sekonda, po rezultati mua nuk më pëlqeu sepse duke që ishte diçka jo një ngjyrë natyrale e syve dhe thuhet që kjo ndërhyrje ishte shumë e kushtueshme. Pra fundja pse ta ndryshosh ngjyrën? Tani besoj nuk ka limite për ata që duan duke bukur dhe kanë mundësi. Arrin deri në ca limite që ne nuk i mendojmë vërtet, po e vërtetë, e vërtetë. Dita ditës dalin gjëra të reja. Dhe sidomos këtë pjesën e syrit unë se kisha dëgjuar, pa? Po, kjo unë kisha parë, po tani u rikujtova që e kam parë. Duhet ta kesh parë këtë video se ka qarkulluar kudo në. Është bërë virale nëpër internet, po. Po, është bërë virale dhe rasti në fjalë ishte me ngjyrën blu, por kishte edhe gra dhe vajza me ngjyrë që nga ngjyrë zeze syve kërkonin ngjyrën jeshile, ngjyrën gri, ngjyra shumë të bukura të syve. Megjithatë unë mendoj ka një arsye pse Zoti gjithsekujt i ka dhënë një ngjyrë të caktuar të syve. Imagjino të bëhemi të gjithë me ngjyrë. Imagjinoni Florën tani me sy boqell, nuk e di. Po le tani sa a do me atrondit gjithë ata që ndjekin. Dhe nëse ti kërkon të ndryshosh ngjyrën e syve për qejf, ku diun thjesht për kurishtje, mund t'i blesh një palente dhe mund t'i vendosësh sa herë të duash. Pra sot ke për një rast, për një event apo për diçka një herë mund ta bësh. Për dasmë dhe gëzime familjare mund të përdorni lente. Po, është si flokët, mund t'i shtosh flokët, mund t'i ndryshosh ngjyrën, mund vendosësh parukë, nuk e di ke një mori zgjidhjesh për këtë. Do të shojmë pak edhe mendimet e komenteve që po na shtojnë këtu. Në teori, shumica besoj janë kundër këtyre editimeve të fotove. Megjithatë, unë kam vënë re kryesisht tek meshkujt i krijon përshtypje këta që përdorin shumë editime nëpër foto dhe kanë më shumë like se fotoja një vajze normale e veshur komplet normale, pa editime, pa filtra. Pa dhe këndot, për shumë një djallë mundohet të bëj një foto të bukur, shkon një vend të mirë, bën ndriçimin e durë, merë aparat profesional, foto ti merë 30 like. Po. Edhe një koment nga Halla, që do ta, këndalë shumë bukur. Gjithmonë prezente. Ka Halla yll. Ndërkohë një goc hedh një video, shumë normale, do më thënë ka dalë në Tiranë, nuk e di tek shtëpia, hedh një foto 3000 like. Tani edhe ky është një fenomen që ndoshta. Jo, ka shumë raste, ka raste të ndryshme. Megjithatë duket se ajo duket se sot përbën skup dhe përbën lajm dhe tërheq më shumë vëmendjen gjithçka që është jo brenda normalës. Pra çdo gjë që është anormale do thojë gjithmonë e tërheq vëmendjen. Edhe është si puna e këtyre fotove që po them, nëse një vajzë shfaqet me një foto disim provokuese, me fotot edituar, me të montuar, me pjesën e belit apo të ekspozuara pjesët e trupit, merr më shumë like si një vajzë që e një foto normale. Tani unë nuk kuptoj një gjë, se mua më lind direkt pyetja për meshkujt, ja, që janë Mila ka një dilemë për ato personale. Janë në teori se thonë, okej, na pëlqejnë shumë vajzat e thjeshta, pa filtra, pa ndërhyrje, ndërkohë japin like atyre të kundërta. Ju lutem ma shpjegoni pak. Shpjegoni pse një
jep një like këtyre vajzave tani, se u mërzit Milja tani, pse, duam të dim pse. Un kur nuk kam prekur. Besoj se se kam vetëm un këtë pyetje, besoj kam shumë njerëz. Un kur nuk e kam prekur butonin like tek një foto e tillë. Je sigurt? Jo. Mos më bëj tani ti këtë. Flori, thjesht u mundua, por po, un jam e bindur që po ti fotot në Instagramit Flori, tani do gjejm like mbas atë. Tek like-et e mi edhe thua me të vërtetë është jo, ja, Flori, po kemi i mashkull këtu në Flori, të lutem përgjigju për pyetjen. Shikoj. Pa Milja tani të vuri me shpatullat pas. Jo, fare. Po ndjeven siklet fillon. Jo, balli, jo. Është kjo gjua trupi që e dim neve, u vuren siklet, po vazhdo. Jemi ti mendimin së pari dhe pastaj nëse komentojnë vetë. Atëherë mendoj po edhe un kam bërë like till, nuk kam se pse. Jo, pa diskutim, po thjesht them, kjo ideja që ju thoni, okay, na pëlqejnë vajzat e thjeshta të gjitha dhe ndërkohë jepni like të tilla dhe pse? Dhe pse ndo? E panoj që kam dojnë like të tila. E shiko, u ka pak kesh, skip. Jo, po lexoj një koment me thënë drejtën. Me Milion kujdes, sepse Milja do hakmerit. Po lexoj një koment për temën, prandaj. Edhe... Isha duke thënë që po edhe unë i kam dhënë like tila foto, me thënë çdo mashkull i kam dhënë like një foto. Vetëm mos qaj, okej, i këtë like dhe ta falj. A do falj që i kam dhënë like. Në gjukata, një pse i dhe like. Ma di, i kam dhe koment. Edhe koment, edhe koment. Po mirë, ja ke par hajrin ta themi shqip. Jo. Nuk ja për hajrin, po pse i pra pse. Po shiko, unë mendoj që po të futim të këtë temë, është diçka që pa me jashme të rejtë gjithë. Ashtë më tepër, një mashkull, kërë është një femër që ka bërë një foto në plazhë, po nuk e di ku, ta pranëm që do i duket bukur normalisht. Nuk e fshejmë do të gjënë. Do më thëmë pse këtë like, Elana, një foto të Elanas nuk të... Do ishte intriguese, mendoj, do ishte... E pas ka fajnë lumi dhe diti, moj Milja. Pa, nuk e ka fajnë ku ishte në gjithë kjo ha. Qe ka e gjitha të ku ujë. Jo, mendoj se thjesht meshkujt kur rinë i Instagram, shofin bukurën thjesht e klikojnë, po nuk mendoj se e mendojnë për diçka të gjatë, apo për, e kuptojnë, nuk është se e mendojnë për diçka serioze. Një gjë thjesht e ua kap syri kështu, a? Kam një koment që thotë gjithë fajnë e kam bikini të meshkujt. Ja, e mora përgjigje. Tani më qartë nga kaq nuk dita. Po mirë, djali dashur, pse ishe ti ato bikini të mbylli, syt vazhdo rrugën tënde. Po mirë, djali do komentoj tani të thotë pse i hedh ato foto. Pse i hedh foto? Po tani pse jeth është pyetje pse tani kjo pyetje pse tani të lutem ka gjithmonë një pse po ndoshta po edhe vajza ndoshta mund të bë pak të rezervohen disi shiko në fund të fundit secili është i lirë të jetë të postoj dhe shqyqyr që i kemi në shojmë larmishmëri fotosh larmishmëri përmbajtjesh videosh. Me gjitha të, se cili e di vetë dhe një djalë, e di shumë mirë se çfarë kërkon, edhe kur je plajk, edhe kur kërkon modele të tjela. Ne gjithë besoj kemi hedhur një foto në plazh, kështu që. Po të gjithë kemi. Un këtu uzura pak kështu, domethënë sepse edhe un kam postuar story. A shikon? A shikon që edhe ti e ke bërë këtë gjë? Megjithatë jo, nuk ka qenë qëllimi im. Nuk kishim këtu muhabetin më tepër se sa nëse Lisa do ishte foto me bikini do ndryshonte. Kishim muhabetin të filtrat aty më tepër. Ti ke edhe natyral. Qëse do natyral, më ti shoh flokët pa krem. Kjo ishte ideja dhe ime, prandaj ta bëra pyetjen çfarë që pëlqeni me filtra, por realisht pastaj zgjenjeni në takime dhe pastaj mina ta pranoi. Janë shumë detaje, kur ti e hedh një foto fani, mund t'i esh në plajsh je tërsisht naturale dhe një foto që ti provokon dhe bën një status më gjej ku jam ose unë, që gjërë unë e mendoj që pak të rrejtë sociale nuk duhet t'jena që seriozen kur më thënë duhet përdojmë dhe po t'jem fan dhe më thënë t'jem fani, t'jem vetja po, për të i kemi të rinjtë dhe kemi të cevija t'u edhe. Po, unë prandaj e them gjithmonë që të mundohen ta shijojnë jetën, ta gëzojnë jetën, por është më e rëndësishme që të ndihen mirë me veten e tyre. Pra nëse ndihen mirë me veten e tyre, gjithçka që ata postojnë, gjithçka që ata bëjnë, e bëjnë me vetdijen e tyre të plotë dhe nesër pas nesër nuk ndihen keq, nuk e vuajnë që bën një veprim. Dhe fundja, gabimet janë për ne njerëzit, kështu që. Sepse rrjetet sociale kanë vërtet këtë florë. Në momentin që u hapën këto trendet e ndërhyrjeve kirurgjikale, gocat shikonin njëra tjetrën për buzët, për vetullat. Dhe u përhap dhe më pas dhe pendohen. Dhe thonë, okej, se i kapa i qasti, a i entuziasmi i momentit dhe veprojnë. Dhe kjo është gabuar. Nëse ti bën shumë dëhyrje dhe nuk e ndryshon, nuk e kthen dot më pas, atëherë ne na mbetet vetëm ti këndojmë këngën e kapitaltis, von shumë von. Shumë von. Po kujtova von. Tani un kam një koment që dua ta lexoj, po është pak serioz. Që thot, okay. Me që keni këtë temë thot për rrjetet sociale, un dua të them që vuaj nga një sëmundje. Po. Edhe kur shoh foto me bikini, mikën gishtë veti bëj like.
E shikon, ky është justifikimi më perfekt. Jo, ai po thotë që kam një smundje tani, nuk mund të gjykojmë diçka të smurë, se nuk kemi njerëz pa shpirt. Smundja e laikut. Si quhet kjo smundja? Thuaj edhe na. Na thuaj edhe emrin. Na dërgo me një mjek që kemi tjetër edhe. Jam ai luleve prapë. Ja e shikon, njërës i sjell lule këti, tjetërës i jep larg dhe në fund fare përfundon beqar dhe do shkojnë në emigracion, do punoj dhe në fund do kërkoj një nuse shqiptare. Po fakti është që ne kryojmë një personazh të ri, po, që nuk kemi vetëm ne të tre këtu, kemi edhe djalin luleve që po, nuk është në studion ton, po ndoshta ndodhë. Mund ta kemi ndoshta një. Shikon, ne kemi një lule këtu, unë po shkoja te kamera jonë që kemi një lule, është kjo kamera tu që na jep lulen tek Tibo. Fakt është një lule me fat ajo. Po. Është një tërfilm me 4 fletë që na sjell fat. Edhe është vetëm fillimi, Flori, sepse kjo zyra jonë do bëhet shumë e bukur. Do kemi lule të tjera që do vendosim. Nuk do presim më shokun tonë na sjell lule. Fakti që po na do t'i blejmë vetë dhe do t'i vendosim këtu në studion e. Fakti që na ndjekin edhe gjithë na thon kur do futheni prap live, kur e keni emisionin, tregon që kjo gjë. Jo, do thonë një temë, mund na sugjerojnë, po, mund na sugjerojnë ata një temë për ta trajtuar nesër. Mund ta thoni ju një temë që diçka që ju bën një pjesë në debatin ton, ne ta bëjmë ditën e nesërme. Mund ta zgjidhni vetë ju, pra jeni dhe edhe ju jeni në këtë emision, jeni këtu tulur, po. Diskutojmë me telefonin tim. Gjithë veneve është e vërtetë. Dhe ne ju falenderojmë shumë që jeni treguar suportues. Edhe që na nesh që ditën e parë që kemi nisur këtë projekt të ri, besoj se do kemi sukses, duke qenë se ne këtu më shumë nuk shqetësohemi se si të dukemi, sa më mirë të mos gabojmë apo të mos themi një fjalë të gabuar, jemi të lirë, edhe do gabojmë, edhe do na ikë zëri ndoshta në momente kur jemi duke folur, jemi njerëz që nuk ka filtra për këtë gjë, është vërtet. Ne kemi patur edhe të ftuar nga bota jashtëm, pra kishim Brianin, thotë kishim Gentin, ndje, kemi patur shumë persona ndryshme, do kemi edhe më tepër. Po, dhe ne thjesht duam t'i japim zëri historisë tënde. Ndoshta edhe nxirin pak nga i kuadri serioz, ata janë mësuar ndoshta me studio ku rrin serioz, por nuk kanë patur fare mundësi të dalin hapësirë televizive, ne po ja ofrojmë edhe këtë. Që na vjen mirë që ata na falenderojnë kur dalin aty, kur vinë fillim. Ndjen mirë fundja sepse janë të lirshëm, nuk kanë komplekse. Edhe gjithë intervistat kanë shkuar aq mirë, aq lirshëm. Do të thonë është diçka pozitive, edhe mua vjen mirë, besoj gjithë ata që ndjekin edhe vetë ata që vinë. Po, dhe do kemi sigurisht edhe projekte të tjera në vijim, ju mjafton që të na ndiqni në kanalet tona në platformën Tibo, është kanali numër 3. Nëse je në një udhtim edhe kërkon vetëm mundesh të na dëgjosh, jemi në valët 101.6 MHz, do jemi është me radio që është 24 orë stream on, do kemi emisione të ndryshme, të ftuar personazhe me mua, me Milën, me Mike në emisionin e mëngjesit i cili trajton shumë gjëra interesante, kuriozitete, gjëra që janë pak të një bote pak më filozofike, por shumë interesante. Edhe më shumë të ftuar që do na bashkohen këtu. Me shumë të ftuar mund të na ndiqni pjesët më pikante, ata që na bëjnë përqeshur ose ndoshta në momente më të rëndësishme në rrjetet tona sociale, në Tibo Media, në TikTok, në Tibo News, nëse doni informacionet më të fundit, lajmet më të fundit dhe pjesë nga intervista, gjithashtu edhe në Tibo TV, nëse jeni të interesuar për të patur paketën tuaj të plot me internet dhe me kanalet e Tibos. Interneti është një shpejtësie maksimale, keni larmishmëri kanalesh, dokumentar, seriale, filma për të rritur, filma dhe për fëmijë që mund të shihen edhe në praninë e prindërve të tyre dhe ju mund ta vendosni nëse shikoni një serial dhe doni ta ndaloni aty, ju keni programin tashmë ketchup, mund ta ktheni filmin aty ku e keni lënë dhe mund të vijoni. Po përdorja fakt edhe dje. Jo vetëm për filmat, por për çdo lloj kontenti që ka. Po shikoja një film dje, edhe kisha lënë për gjysmë. Domethënë shkova palestër se kam këtë rutinën time. Po, në palestër është i palestër sigurisht. Po, a do t'rregoj edhe pa crown? Po, edhe crown lutem tregoj. Shkova në palestër, u ktheva, i qetë dhe e fillova prapë filmin aty ku e lash. Po. Pra është një mënyrë shumë e mirë, nuk humbet asgjë. Sepse ti bëhesën gjithmonë me teknologjinë e fundit dhe përfitoj nga rasti ti përshëndes të gjithë shqiptarët që ndodhen kudo në botë, në Britani, në Amerikë, në Australi, sepse ata vazhdojnë të jenë besnik ndaj nesh. Ne do kemi një projekt shumë të bukur me ta, dua të japim zë dhe diasporës shqiptare, nëse duan të tregojnë historinë e tyre mund na kontaktojnë. Numri i telefonit që tashmë do ta përmend Mila, mund na dërgoni mesazh dhe së shpejti do kemi edhe lidhje direkte me ju. Po, numri i telefonit është 068 900 47-47. Me e thjesht nga kaq, nuk besoj se mund ta gjeni. Mund ta nisni me mesazhe dhe më pas do të kemi edhe një. Tani, unë nuk dua ta mbyll, po e bëra edhe një gacmim të fundit.
A keni ndonjë projekt ju që po na e sillni edhe, ndoshta duhet ta themi këtu? Surprise. Është kalem surprise, kemi dy projekte, vjet një projekt i Milës, e cila do të ketë disa intervista shumë të vlefshme dhe disa destinacione, bët më tepër për fushën e hotelierit i turizmit, do ketë intervista hotele për gjithë ata që ndoshta duan të vinë në Shqipëri dhe duan një zgjedhje, do jetë Mila ajo që do sugjeroj, do ketë intervista me pronar të hoteleve, me atë administrator, me pronar biznesesh të ndryshme që lidhen kryesisht me fushën e hotelierit turizëm. Ndërsa me mua do të jeni çdo ditë këtu në radio, do kem ndonjë hapësirën time. Kam të ftuar tashmë në listën time janë personazhe të njohur dhe jo, por që do kemi diçka të bukur edhe nga ti. Do kemi diçka të bukur, personazhe të njohur dhe jo, të cilët flasin për tematika të ndryshme si punësimi, moda, stilimi, flokët, shëndeti. Tema nga jeta e përditshme. Tema nga jeta e përditshme ku gjithë mund bëjmë pjesë. Ti diskutojmë me këtë lirin tonë edhe ku kam. Me lirin tonë patjetër që po. Tani fakti që përmenda që do ta mbyllim edhe kam një 20-30 komente këtu që thonë Ruta mos e mbyllni. Po vjen keq ta mbyllim ata. Mund ta bëjmë edhe pak sa për ti, sa për ti bërë data. Meqenëse akoma nuk duan, na kanë dërguar edhe përshëndetje, thotë përshëndetje për të tre ju. I përshëndesim, faleminderit dhe ne i përshëndesim shumë. Pas kanë dhe një djalë këtu që po na ndjek, do të thonë ndodhet jashtë, sepse s'ma komentoi që thotë ndodhem jashtë dhe ju ndjek ju kaloj kohën. Oh, faleminderit. Na bën edhe ne ndihemi mirë që po. Ne do të thamë, shikon ti po gjithandaj. Dhe mund të bëj pjesë jona nëse dëshiron mund na sugjeroj një temë të caktuar, nëse ka nevojë që të ketë një intervistë do të flas tani. Po, di kush është më bukur? Jam djali luleve. Ti djali luleve, nuk e di. Do e kemi ndonjë ditë kështu përballë. Po sa po na tha që jeton jashtë pra. Ah, ok, shqyqyrt. Prandaj vënoj lule. Prandaj vënoj nëse kanë gjetur lule në dogan, nuk ka fare çka. Nuk e tregoj deri tani, po ndoshta është prekur edhe. Në shprekur më mirë ta them. Më mirë ta them ti tregoj të vërtetën. S'ka gjë lule të i mbajnë këta të doganës aty. Të presim deri në shkurt kemi kohë, kemi kohë. Ça mendini kemi për biletat? Për biletat, për biletat falenderojm shumë, po tashmë ne jemi të angazhuara me gjitha të. Lisa ka bërë edhe një artikull për biletat avioni pak më parë, kështu që po, se si aty ju shkon mendja tani. Ti planifikoni udhëtimet, keni edhe për një lajm për pasaportat më të fuqishme në botë, tashmë nuk ishte më Japonia dhe edhe pas çuditë pak kur e pash. Po, pas 5 vitesh është një tjetër vend, është një vend që ne kemi përmendur dhe dua ta lë pak. Le ta lëm ta lexojnë aty ndoshta. Le ta lexojnë, klikoni në Tibo News dhe aty e keni lajmin në kryesor lemin e parë. Tani unë mendoj ati lem dhe me pak muzikë të mirë dhe ta mbyllim me. E lëmë me pak muzikë mirë dhe biletat mund t'ja dhuroj dikujt që vërtet ka nevojë që ta shohë. Ndërkohë shkruajeni Florit për temën e nesërme po. Saloni. Ndërkohë më shkruani për çfarë lloj teme që ju doni, ju e dini këtë emisione bëni edhe ju, kështu që është më mirë. Besoj jemi kënaqur gjithë sot. Kënaqur. Që nga pjesa e parë deri tani nuk e kam ndier fare kohën që kalojmë thon drejtën. Besoj ata që na kanë ndjekur, i falenderoj të gjithë. Jo vetëm këtu rrjetet sociale, edhe në Tibo gjithashtu, kanali 3 në Radio tani, Tibo. Tani mbyllë Flori sepse duam që të na bësh disa foto, kam gjithkohon që shikoj me këtë aparat. Që mos kemi nevojë për filtra, pra të bëjmë disa foto. E ke drejtuar nga vetja. Kjo është perfekt, nuk e di nëse e kam ndezur, ndoshta e kam xhiruar veten gjithkohon. E di që kanë gjithkohon rekorde. Nuk e di. E shikojmë pastaj. Atëherë unë menjëherë po e mbyll, po falenderoj gjithë ata që na ndoqën dhe i them takohemi prapë ditën e nesërme me një temë mjaft interesante, po nesër është pak e veçantë gjëja që do bëjmë. Po i them që do kesh shumë adrenalinë. Ndiqeni në tipë se çfarë do kemi nesër është diçka shumë ndryshe nga ditët e tjera. Prandaj ju falenderoj gjithëve që na ndoqët edhe shihemi ditën e nesërme.